punimet filluan që në 8 të mëngjesit. E një orë më vonë në teren për të parë zhvillimin e tyre, doli veti pari i Prishtinës për Parim Rama, i cili me vete mori njërin nga fëmijët. Tha se i kërkoj të rime të të shtunën e jo në punë. Kur e la për pak qaste, në vend puni ishte priste drejtori investimeve kapitale Krenar Gjaferi. Në lagjën vetrenik të kryeqytetit pëndërtot pjesa e dytë e rrugës në Kibe Kelmendi. Jemi duke fillu këtu fazën e dytë që ka me qenë edhe gjysë kilometre, është një pjesë e projekteve që po fillojnë projekteve të vitit 2023 me një intensitet super të nalt, 95% të projekteve vetëm se janë të tenderuara. Veçsinësisë së punimeve, që po thuhet se janë më të mira se tjerat, këtëherë kjo rrugmës do të prishet për ndonjë arsye tjetër. Ne do t'i vendosim gjitha instalimet nëntoksore, afati i përfundimit punimeve do t'jetë 90 ditë, ne do t'a përmbyllim para afatit kohor këtë segment. Punimet Rama i inspektoj dhe në rrugën A. Shini është gati gjysë kilometre anej që janë duke vazhdu punët, edhe po ashtu tash e kanë planin që në javën, ka fundi javës tashme me fillu edhe nga ana e Kalabriz. Problemi i erës që ka qenë katastrofal deri tash, veç sot nuk e dija i ka mund të mshelta aspo e ni, në më thonë veç ka fillu me usanuk. Inxhinierët e projektit thonë se punët po kryen me ritëm të shpejt. Deri në qeshore, kolektori ka më konën gjinsa, ka më konën e krime, kolektorit. Fillimisht, është planifikuar që për këtë vit të përfundojnë së ndërtuari 1 km e gjysme, për të vazhduar më pas me 4 gjysme të tjerat.